Mu s'më pëlqen. Unë mendoj që, okej, ajo aty në ju rrit, është diçka okej. Amo mu, unë si Shkurt, individ, do më thonë, jashta bigut, jashta gjithë shkafit, në gjithë aspektet, pej fëmërisë, unë gjithmonë jam nda pej gjithëve. Jo, po, e ke pas ma të qartë që Unë e gjej, qatë bëhet ty e bën jo vetë. çdo herë, jo çdo herë, mirë po, shumicën e raste unë rahatin e gjej të vetë jam. Njëjtë. Të vetmia dhe të vetë jam. E tash mu s'më pëlqen për shembull kallabllako, se vish del më të shkoj njëra pas tjetrës. Mu nuk më pëlqen me shku ka shkon turma, se ka shkon turma, më duket që është dhunë me vetvetën. S'është dhunë, dhe është thjesht Jo është dhunë me vetvetën, se ti ka herë nuk mund të plotëso dhe dëshirat e tua. Shembull, po Po, shkoni ju po. me pi një kafe, jeni 7 veta. Secili ka preferenca ndryshe ndryshe. Ai thotë ai ti pina të çke kafe, ai tjetri thotë jo s'po du të çke, po du të çke. Ose të ushqimi, ose të diçka e tillë. Të prishet rahatia jote dhe nuk mundesh më kon e plotësume në aspektin e kërkesave, dëshirave edhe rahatisë, sikur je vetë, sikur je me dikanin. Pa, ajo veç varet sa i zotit ti me mja plotësu senet vetës. Se ti për shembull mundesh unë po e kuptoj ato si më shku në deti me dikën apo den, ai thotë jo po dalim në diskotekë, ai tjetri po thotë jo po rrinë në plazh, ai tjetri thotë thotë po kështu. flej, edhe po Edhe tani ti zhurma. met edhe thu vetë me veti, po pse erdha me juve vëlla. E din se ki qefet e përbashkëta. Po, e kur të din për shembull mi bo qefet tua, apo edhe të njëkohësisht me kon pjesë. Amo shumë gjëra kallabllak, si mos ti me qellu 10 veta, ose 20 veta, o shumë, shumë problem ti me mujt më knaq. Po. Po Deshte, shumë, s'deshte, nëse numri është shumë i madh. deshte, s'deshte, Karakteri. dikush do të më lëshu pe, apo den se s'monesh. E të qaj me lëshu pe, do më thonë ti nuk plotësohesh. Unë lëshoj pe masi që ti kryj punët e mia. Apo den që tash ti, a po tani me shku me në plazh, po, e kryva plazhën, po, okej, tash shkojna ka dush, s'ka problem. Unë për veten shumë i rastin nuk e kam gjetë veten, kallabllak e nuk më pëlqen. Është totalisht Dhe mi shku njerëz normale. për mas, po shkoj që njëri punë që aty, pa po shkoj edhe veta mas, unë s'mu s'më pëlqen. Po, apo den, unë pengon me i përndjek, unë pengon me shku mas dikujt. Kush do marr mas mere vjen, amo unë mu çu me shku mas, unë pengon. Unë pengon. Gjithë jetën pej fëmërisë, edhe pej klasë sport kur kom fillu, besoj më zot gjithmonë që shtu kon. E kështu që unë mendoj dhe besoj që rahatllako është vlerë e madhe, sepse e ruan qetësinë shpirtnore, e ruan trunin, e ruan logjikën, e ruan shpirtin, i ruan i kallabllak sene, do të thonë që lidhen me trupin e njeriut, pe ma i gishtit dhe ma i kres, sidomos ato të mbrendshmën. E kështu që e du. E du në raste të caktuara, jo çdo herë, por në raste të caktuara vetmin. Jo vetmin, me nejt vet, se vetmia dhe me nejt vet dallon. Po vetmin me nejt vet, e? Jo, dallon. Jo, jo. Me nejt vet është i vet, me thon vetmin është me uni vetmum, kështu që se ki kërkon. Ti e ki, Jo, jo, ti e jo, ki, jo, po ti jo, vendos jo, me nejt jo, vet. Jo, jo. Çaj është terminologjia Jo, me çfarë? shkurt. A? Ë? Shmoni me nejt me atje ftohtë, unë nejta 5 minuta dhe kështë ngri. Nëse ti është tu veselite raketaski. Po. Ca e nxehti Po, edhe pak. ke, unë- A hongre sa ato? Sa apet edhe po Krejt, të për pak u me, veç e pjesa e shlogut Po tepër qa pa që dhe se ke. te ape kur i Me the në hongra. fillim, në fillim kur i the ati më të pu thash se unë e kam marak veç pak me hongër. E tani më dhimët, m'ja nis me hongër se unë e ha veç pak. Shkurt, a menon me Po hongër, po s'po dhe du me po hongër. pak është edhe tendenca, dhe të pret për gjithë kujna tani ruhesh. Jo, jo, s'u. Se e po që kesh ato dhe të pështet këtu për mas, tash a e hongri qëta? A faktikisht, okej, ka janë anën. Gja, po kush e ka marru qatë sallat? Kush e ka marru qatë sallat? A ishe mirë? Shumë. Ah. Ke dy lloj. Me limon, pa limon. Nëse jet, nëse jet. Ja, ja, hajde, se s'muj unë. Na i tru, jo se te e ke marru për vetë ato. Ja, për vetë, jo, për këtë. Kush don hajde? Hajta, hati, se ke të hongër. Nëse Jo, ma jet na i çfarë ti tru, pak, ma unë len pak. mue. Unë çdo 2 orë do të më hongër ka pak. Ande. Më vallaj. Që po ta bi pirunin? Ose, a don me qitë dikur në protje? A, ne bën edhe ashtu. A jo unë? Unt? Po. Jo. Qa ku mongër në buk? Dy petla i pas në hongër. Usha e që atje që i bërëm, që Po tu... po është tepsia, u zhduk. Pse a dashtë me maru në i a? Po, kisha maru mëre, ka plot sene që di me maru. Po, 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 edhe ndoshta me pregadit, po masi ka, keq ajo me oriz me sene, veç me shti me nxej. Si hina në kuzhinë u zhduk. A hina? A? A e bojnë, jo, jo, a hina e bojnë atë jo, oriz. Jo, po, unë kisha maru bukë të kalamajt. Pa ki s'panas, mama? Jo, jo, bukë të kalamajt. Veç bukë, bukë, a? Aha, menova sikur atë natë. Da, e qysh i bjen? Dhe ke leçenik, faleminderit shumë Lavdi. Një fasulet, edhe unë e di që i thojnë leçenik. Hajde, bën edhe një qasi, a? Edhe unë e di që i thojnë leçenik. E buke kalamajt është e thatë. Po, të pastër, kështu po. Normal sikur buka veç që është e... Po, po. E di se në shtëpi e merrshin me hongër ka herë, edhe e bojnë qato më duket, një herë kështu e grinë dhe në pasul. Këtë bojnë e ullirit, s'ma bon organizmi që... Pse, boll i mirë është? Po, po, ai s'diskutohet që është i mirë. Po, unë po flas në aspektin personal, s'e bon organizmi jem. Faleminderit shumë. O, Labi, e, që pas ka vaj ulliri s'ma bon organizmi, ko ka shumë e mirë për shkaku i vajit. Tjetër, tjetër nuk ka. A jo? Hajde, ama ato tjetër të kërkoj? Jo, edhe ajo ka, po ma pak. Nëse është me vaj, mos ma bjer. Se s'ma bon organizmi. Por ndryshe ko ka e mirë, pës... Po. S'e bon. Excuse me. Thank you. Interesant nuk ma bon vajin e ullirit. I mirë, i shëndetshëm. E pse që atë bon problem? Nuk e di, nuk ma... Edhe ku me di sa me kone shishme ushqimi, mu ma hup edhe shijen. Nuk ma bon. Vëllojnë që shet njeri, ja. Këtë buhet e që akona vajin e ullirit, ma i mirë s'ka. Po dhe, po që unë... A ki kështu me problem tjetër me naj ushqim? Që se hanë, ose s'ki qef me hongër? Naj ushqim që se hanë, po kjo s'është ushqim, vaje. Po tash të mbeta për ushqim, shkurt. Se unë e kam qashtu fjalë për fjale, Jo, jo, ani, ani, vetë kam, tani, se veç po... Pej fëmërisë vetë kam pas qashtu okay. gjithë. Naj ushqim tjetër që më pengon. Që për shembull mos m'i kajke këtu me shelok, në që e konë. Mu me kona shumë. Që është unë më varet keq kush i maran. A më se për ndryshe këtë ushqimit ja, nuk okay. zgjedhe. Nuk ka ushqim. Tjetër sa se kam problem. Unë mu më pengon sasia e tepërt e yndyrës. Okej, po. S'ma bon organizmi. Sasia e tepërt, për shembull, për shi dy vu yndyra ke del po, jashtë. Po, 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 Me notu aty. A kam prua? Kam prua? Oh, nice.